Pas disa konsultimeve, punëtorët e Eurocomposit protestuan në rrugët e Shkupit. Protesta filloi para ndërtesës së sindikatës së Maqedonisë. Stacioni i tyre i parë ishte Kuvendi. Protestuesit i porositën deputetët se është koha të merren edhe me çështjen e tyre. Marshi vazhdoi deri te godina e qeverisë. Ata me parulla në dorë shprehen revoltin e tyre kundër, siç thon ata, ignorimit të qeverisë. Protestuesit thonë se për t'i ushqyer familjet e tyre, ata punojnë si argat. Shteti u ka borx 16 paga plus kompenzime. Na plakën, na shkurtuan jetën për 10 vite, nuk ka jetë, si të gjendesh, do të përpunosh duhan për të fituar ndonjë denar. Pas punës duhet të punojmë si argat që të fitojmë ndonjë denar për të paguar faturat. Këtë tortur po vazhdon 12 vite. Të punësuarit e Eurocomposit nuk mund të shpëtojnë nga këta grabitës. Të gjithë drejtorët që kanë ardhur në fabrikë, të gjithë kanë qenë të mbështetur nga qeveria. Ata kanë mbledhur së bashku me ministrat dhe prandaj fabrika është në këtë gjendje. Pjesa më e madhe e këtyre njerëzve kanë kaluar vite të tëra në këtë kompani, duke prodhuar mjete lufte, armë dhe rekuizita të ndryshme për nevojat shtetërore. Gjithçka që kanë policët është puna jonë, ndërsa të holla për ne nuk ka, shtojnë protestuesit e revoltuar. Od kako pristigna prezvelata na SSM, revoltiranite vrabotini na državniot Eurocomposit, najnapred pristigna pred zakonodavniot dom za otamu po glavnite ulici, da pristignat i do vladinata zgrada na Ilindenska i da mu poračat na premierot Zaev, deka poveće ne možat da odat na rabota da ne zemat plata. Pasi që arritën në rrugën e Ilindenit, për një kohë të shkurtër sindikalistët u thirrën në objektin qeveritar. Një orë gjysmë të punësuarit e pritën rezultatin nga bisedimet me përfaqësuesit qeveritar. Kur e vërejtën se sindikalistët janë duke dalë nga qeveria, të punësuarit u mblodhën në rreth dhe pritnin përgjigje. Premtim të ri me propozime të vjetra morën nga zëvendës kryeministri Anjushev. Një pagë deri të premten si kusht për t'u kthyer në punë dhe mundësi për tepris teknologjike prej 100 personave të cilët do të shpaguen nga shteti. Pagat e ngelura do të zgjidhen me shitjen në fakt me investuesin strategjik. Thanë se ka të interesuar dhe presim që për 6-7 muaj edhe kjo çështje të mbyllet. Kësaj proteste i kanë paraprirë blokada disa javore në rrugën magistrale Prilep-Gratsko. Agonia e punësuarve të Eurocomposit zgjat me vite. Deri më tani vetëm qeverit janë ndryshuar, ndërsa problemet dhe borxhet e kompanisë shtetërore janë mbledhur. Nëse përsëri manipulohen, punëtorët paralajmëruan protesta radikale.